me që më përmënde vetëm një emër, the unë dhe Edlira. Flori, tjetri. Flori është tërhequr tani dhe... Ku e keni këtë informacion? Jo, së është tërhequr? Ju e keni këtë informacion? Më në thuaj, kam parë që... Në djenin ti me jo? Po çfarë, po ka ndodhur gjë, s'ka ndodhur gjë? Në djenin time Flori është duke e dhënë diplomën e arkitekturës. Okej. Dhe duke përgatitur dy shfaqje dhe ne jemi aty një ekip njerëzish profesionist. Unë shkoj në gjykat. Dakor. E kuptoj këtë. Pra, në momente që dikush ka një angazhim më të madh, ne të tjerët shtojmë ritmin. Po mirë, po kjo nuk është ne hope që kur s'është fakultative. Ekip jemi ne. Në djenin time nuk është e vërtet kjo që thatë ju. Po, është ndryshe dhe dalë ta thotë, po ndjenin ti me jo, unë okay, para pak ditë është kam qenë me të. Nuk thash gjë më thjesht, hodha... është lajm i shpëndar, në djenin ti me, unë kam pasi komunikim me të, jo, nuk është. Unë Florin e ndoqa në një deklarat të tjen të referuar, po. Sikur nëm kuptonde që unë do mere me projektet e mija tani, në një farë sensi pa dashur të rëzoj vetë vete në angazhimin e ti për aq kosa që ishte, dhe kam kuptuar, të pakën kjo ishte dekriptimi që i bëra unë, pra nën kuptimi që i nxorra unë. Ja vleti deri tani, po kaq ishte sepse ndoshta nuk ishte ajo që ai kishte përfituar. Kam këtë informacion, okay, këtë perceptim. Mua... Nëse do që kshu, okay. Është krejt pra, okay. Do ribashkoheni prap në rruga takime. Rruga vazhdon përpara, nuk është çështje individësh kjo. Kjo është çështje parimesh dhe e ëndrrës një popull për të ndryshuar. I bëre një sfidë publike tani, sapo i bëre një sfidë publike Florit. Do të thonë nëse ti s'do, po deshe unë ne do vazhdojmë apo jo? Si bëra atë? Unë thash një të vërtetë. Domethënë, në djenin time un kam pas komunikim së fundi dhe po ta qartësoj këtë gjë.